kjo ja ka rritur përgjegjësinë socialistëve për të realizuar një qeveri socialiste. Çfarë do të thotë? Unë mendoj që qeveria Rama është unike në mos realizimin e një sistemi social. Socialistët shqiptar, vetëm socialist europian, nuk janë në realizimin e programeve dhe platformave të vetë. Që do të thotë? Pas 11 vjetës qeverisje, në një mandat 3, ku pretendohet një mandat i 4, sepse po ta shikojmë sot, të gjitha objektivat e diskutimit apo pikat e mbledhjes me dyert mbyllura janë futja në një vit elektoral. Që do të thotë realizimi një programi për të marrë një mandat 4. Të marrësh një mandat 4 në një popull të vogël si Shqipëria, si shqiptarët, një popullsi shumë e vogël, duhet ishin bërë mrekullira të një sistemi social si çka Zvicra, Suedia, Finlanda, Norvegjia apo Gjermania. Socialistëve shqiptar, të cilët kanë aderuar edhe në të majtën europiane, i takonte të kishin një program të majtë social për popullin e vetë. Unë prisja që në vitin 2024, Shqipëria të fillonte me përcaktimin e minimumit jetik, me rritjen e pensioneve, me rritjen e banesave për të pastrehet, me rritjen e asistencës sociale, me rritjen e vendit punës. Si ka mundësi që në vitin 2024, pas 11 vite qeverisje, një qeverisje e majtë, nuk ka ndërtuar një azil pleq, nuk ka ndërtuar një jetimore në Shqipëri. Si ka mundësi t'jesh një parti e majtë, një parti socialiste, dhe nuk organizon absolutisht asnjë paketë sociale për shtresat në nevojë. Të majtët janë votuar nga të majtët në Shqipëri. Kanë pritur një program të majtë. Edi Rama nuk drejton Partinë Demokratike, nuk drejton të djathtën shqiptare, por të majtën shqiptare. Dhe majta shqiptare është një majtë e trashëguar nga të vetmet parti europiane të majta, të cilat nuk u shpërbë pas futjes sistemit pluralist. Po,